Live from Tirana, Social Top 5. Jemi në zonën e Social Top 5, ku do ju tregojmë se sa janë rritur ose sa janë zvogluar ndjekësit e personazheve më të njohura në Shqipëri. Dhe i kemi lënë goxha mbrapa, kemi qenë në gusht pa e diskutuar këtë temë dhe ka ardhur momenti që të shohim pas këtyre kohëve, që është një kohë goxha e gjatë, sa janë rritur ose sa është zvogluar numri i followersave. Dhe në vendin e 10 me rritjen më të vogël ose më saktë me zbritjen më të madhe, le të themi, është Armaldo Klogjeri, i cili ka qenë pjesë e Big Brother VIP dhe tashmë mund ta ndjekim më vonë, pasi të nisi dhe premiera në Dancing with the Stars. Dhe faktikisht e kemi lënë me 123.000 ndjekës nga hera e fundit dhe tashmë e gjejmë të freskët nga sot në mëngjes me 122.000. Pra kemi një mungesë prej 1.000 followersash, të cilët janë larguar, por do ta kemi në vazhdim dhe do shohim nëse në javët në vazhdim do të kemi ndonjë rritje edhe nga show Dancing with the Stars, dhe kjo është pak por e sigurt, por do ta ndjekim bashkë të gjithë. Ndërkohë në vendin e 9 është Nita Latifi, e cila ka patur një ngritje prej 1.000 followersash. Pra atë e kemi lënë me 141 ndjekës, mijë ndjekës, dhe tashmë e kemi me 142 dhe kemi pra një rritje prej 1.000 followers tash. Dhe në vendin e 8 kemi Dea Michelle. Dea Michelle ka patur një rritje prej 1.000 followers tash. E kemi lënë atë me 301.000 dhe tashmë e gjejmë me 302.000. Pra, një rritje goxha e vogël, ndoshta ka shijuar thjesht pushimet e veta dhe nuk është marrë shumë me Instagramin dhe nuk ka patur edhe shumë ndjekës të cilët i janë shtuar, po edhe konsistenca është një gjë e mirë, nuk është domosdoshmërisht të thënë që duhet kemi vetëm rritje. Normalizoni njerëz të rini dhe në vend dhe pa u zhvilluar shumë, nuk ka nevojë që të shkëlqejmë gjatë gjithë kohës. Vazdojmë me vendin e 7 dhe në vendin e 7 çuditërisht kemi Luiz Dailin, të cilin e kemi lënë që në muajin gusht me 612.000 followers dhe tashmë e kemi me 614.000 dhe kemi vetëm një shtim prej 2.000 followers për nga Luizin dhe do të shohim nëse në vazhdim do të kemi një tendencë në rritje apo në zbritje të ndjekësve të tij dhe do të arrim tani në vendin e 6 që kemi Jori Dailin. Jori faktikisht e kemi lënë në muajin gusht me 527.000 ndjekës dhe tashmë e kemi me 533.000 ndjekës. Pra kemi një rritje prej 6.000 ndjekësve vetëm për Jorin gjatë kësaj periudhe verore. Me sa duket ndoshta tek gocat ka pasur pak më shumë shtim ndjekës sepse normalisht verë, ca foto me bikini, ca foto në plazh të lezetshme dhe ndiqen çik më shumë se sa burrat dhe djemt. Do të vazhdojmë tani për pak me muzikë dhe do ju tregojmë më vonë se kush janë ata që janë shtuar me vërtet shumë dhe kemi dy vendet e para që janë shumë interesante dhe kanë dhe një diferencë të thellë me njëri tjetrin. Do t'i ndiqni pas pak, tani do të dëgjojmë muzikë dhe kjo është Shurakato këtu në Live from Tirana. Do të na ndiqni pas pak, do të vazhdojmë me Social Top 5 dhe do të hymë me vërtet në 500 më të nxehtë dhe kemi edhe një diçka të re me Social Top 5 që duja themi pastaj. Jemi në 590 të Social Top 5, se kush janë ata që kanë patur rritjen më të madhe të ndjekësve gjatë kësaj periudhe. Dhe në vendin e 5 kemi Olta Gixharin, të cilën e lam me 429.000 ndjekës dhe sot e kemi me 435.000 ndjekës, pra një rritje prej 6.000 ndjekësve për Olta Gixharin. Dhe në vend të 4 kemi Kesi Medinin, e cila ka patur një rritje prej 9.000 ndjekësve. E kemi lëmë me 357.000 dhe sot e kësaj dite kemi me 366.000, pra 9.000 ndjekës më shumë për Kesin. Por në të njëjtën ritëm është rritur edhe Efi, e cila nga 577.000 ndjekës sot e kemi me 586.000, pra një rritje me 9.000 ndjekës edhe për Efin. Por ajo që ka surprizuar të gjithë dhe që është rritur pa fund përgjatë këtij muaji, përgjatë këtyre kohëve, është edhe Kiara Tito, të cilën e kemi lënë me 731.000 ndjekës dhe sot e kemi me plot 771 ndjekës, pra
40.000 ndjekës më shumë dhe me sa duket Kiara ka arritur të bëjë strategjinë më të mirë për të fituar sa më shumë zemrën e publikut që të shtypin dhe atë butonin bëj qell follow. Dhe vendi i parë që ka ndritjen më të madhe përgjatë kësaj periude i shkon Ronaldo Sharkës, i cili është rritur me 50.000 ndjekës. Herën e fundit që ka qenë pjesë e The Social Top 5, Ronaldo ka patur 151 ndjekës dhe sot e kemi me 201. Pra ka patur një rritje me 50.000 ndjekës, një rritje goxha e madhe, do të shtoja, për një periudhë kaq të shkurtër. Edhe krahasimisht edhe me personazhet e tjerë që kemi parë, të cilët kanë patur një rritje gati deri te 10 mijësha, në kryesi është Kiara edhe Ronaldo, të cilët kanë patur rritje më të madhe gjatë kësaj periudhe. Edhe i lumt, do bëni mirë ta ndanin edhe me ne të tjerët, se cila ka qenë strategjia e tyre për të patur këtë rritje kaq të madhe gjatë kësaj periudhe. Këta ishin 10 personazhet që i kishim lënë në pak pezull dhe jemi rikthyer sërish, por në The Social Top 5 do të kemi edhe një risi, do të kemi një The Watch Out List. Do të kemi një listë me personazhe të cilët do të kemi në shqyrtim, do të kemi parasysh në vazhdim për të ditur se si do të jetë dhe rritja e tyre. Dhe nëse keni dyshime se kush mund të jenë, neve do ja themi pas pak, pasi tani do të dëgjojmë muzikë, se mos harojmë që jemi në Top Albania Radio dhe dëgjojmë muzikën më të mirë. Dhe tani do të vazhdojmë me këngën më të re të Ikona Pop, që është Stick Your Tongue Out. Siç po ju tregoja edhe pak më përpara, në Social Top 5 do të kemi një gjë të re që është The Watch Out List, pra njerëzit të cilët do i kemi parasysh për në të ardhmen, nëse do të kenë një rritje të madhe në ndjekësit e tyre ose kundërta, nëse kanë për të zbritur nga gjëra që do bëjnë në Dancing with the Stars. Shumë i ri që do të nisi shumë shpejt në Top Channel dhe akoma nuk e kemi listën e plotë të gjithë personazheve që do të jenë pjesë e këtij show të fantastik, por kemi disa prej tyre dhe cilët janë ata. Është Saimir Koreshi, i cili është deputet dhe faktikisht shënon numrin më të ulët të ndjekësve nga të gjithë ata që janë shpallur deri më tani dhe ka vetëm 1701 ndjekës, të paktën nga para pak para gati një ore, fiks një ore para se të fillonim dhe transmetimin që po e kërkonim. Pastaj kemi edhe yllin ton të radios, kolegen ton Engjina Sufi, e cila ka 45.000 ndjekës dhe do të shohim se si do të jetë dhe në vazhdim ky rrugëtim për Engjin. Atalanta Kërcyku është edhe një nga pjesëtarët e tjera të Dancing with the Stars, e cila ka një numër të konsiderueshëm ndjekësish, pra ka 508.000 ndjekës në rrjetin social Instagram. Kemi pastaj edhe Sara Karain, e cila nuk është se përhyn shumë tek personazhet VIP sesa tek businesswoman, më saktë ajo numëron 121.000 ndjekës dhe do të shohim nëse do të shtohen akoma më shumë në vazhdim. Kemi edhe kolegun tonë emri Eni Shehun, i cili nuk do i biri në një rast, i shpresoj që të bëj top listën se pastaj do duhet të flasi për veten e vet, do jetë çike si kleçme, por nuk ka problem, i cili shënon 20.000.3 ndjekës dhe do të shohim se si do të jetë në vazhdim rrugtimi për Enin. Kemi Arnita Beqirajn, e cila po prap ka një numër të ulët ndjekësish, pasi Arnita nuk është se ka qenë shumë pjesë para ekranit, sesa ka qenë pas ekranit dhe ka vetëm 14.000 ndjekës dhe të çojmë si do të jetë dhe në vazhdim. Kemi dhe Juliana Nura, e cila ka një numër prej 183.000 ndjekësish. Dhe atë të famshmen Fifi, e cila momentalisht ka dhe numërin më të madh të ndjekësve, pra 746.000 nga vet kariera e saj. Kemi pastaj edhe Ina Kolçaku. Më falni, kemi Ina Kolçakun, e cila ka një numër prej 114.000 ndjekësish dhe akoma e pa konfirmuar nga faqja zyrtare Dancing with the Stars, por e konfirmuar nga Wake Up ditën e djeshme, është edhe Sardi Strugaj, i cili ka një numër prej 24.3 ndjekësish dhe do të shohim se si do jetë rrugëtimi në vazhdim për këta personazhe dhe do t'i ndiqni edhe në javët pasardhse në The Top List, në Top 5, në The Social Top 5 List, se si do të jetë, se si do të shtohen, do të ulen, do i doj publiku, nuk do i doj publiku, do të fitojmë më shumë ndjekës, do të humbin dhe ata që kanë. Do ta zbulojmë të gjitha bashk, por tani ka ardhur momenti që do të dëgjojmë muzikë. Edhe kemi atë Luiz Dailin me këngën e tij Amanet.